Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Frontal, ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative, mirë po se që deni pjesë e saj është edhe biseda në studio, por edhe lidhjet direkte. Është kritikuar shumë Albin Kurti si kryeminist i Republikës së Kosovës, duke thënë që nga kua kur ka zënë pozitën shefit e ekzekutivit ka ndryshuar. Për këtë arsye, kam ftuar në pjesën e dytë të misionit frontal një person i cili ka qenë shok i ngushtë me Albin Kurtin që nga lëvizja studentore e ka vazhduar shoqëria dhe raportet e mira me të deri në momentin kam përshtypjen kur kryeministri ka ndryshuar dhe pra për këtë arsye kam ftuar në studion e misionit frontal zotin Muhammed Mavraj për të diskutuar për njohjet që ka pasur me herët me Albin Kurtin, që kur ka qenë pra lëvizja studentore vitin 1997, pasi Muhammed Mavraj bashkë me Albin Kurtin dhe të tjerë patën organizuar ato protestat studentore. Mi po, a ka ndryshuar Albin Kurti që nga ajo kohë deri tash, në pjesën e dytë, pra do të flasim me ish shokun e tij Muhammed Mavraj, nuk e dini se tash vazhdojnë të ruajnë shoqërinë, mirë po siç duket ka ndryshuar diçka. Qeveria e udhëhequr nga Albin Kurti ka marrë sot vendim dhe ka shpallur dy organizata, mbrojtja civile dhe brigada e veriut si organizata terroriste. Dhe për të diskutuar për këtë çështje do kemi një lidhje direkte me ish inspektorin e AKI-s Shkëlqen Sopiani për të kuptuar se cili ka qenë pra aktiviteti i këtij në organizata dhe kur një organizatë mund të shpallet terroriste nga një shtet. Do të kemi shumë informacione tjera, por para se gjithashtu titujt kryesor. Qeveria shpall terroriste organizatat mbrojtja civile dhe brigada e veriut që veprojnë në veri paraqesin kërcënim për vendin. Në ngjesin e sajtës një pikë statistike policisë së Kosovës përfshihet nga zjarri rasti cilësohet si vepër terroriste. Këshilli i Bashkimit Evropian është mbledhur sa liderët e shteteve të Evropës lasin për Kosovën dhe tensionet me Serbinë. Dështon sërish votimi marrëveshjes ndërkombëtare në Kuvend, Konjufca përplaset me deputetin e PDK-s i kritikon për mungesë. Qeveria e Kosovës është mbledhur sot dhe ka marrë vendim që të shpallë si organizata terroriste mbrojtjen civile dhe brigada e veriut, organizata këtu të cilët kanë vepruar dhe veprojnë ende në veriun e Kosovës. Të gjithë ministrat kanë votuar pro për jashtë ministrin serb. Kur shefi vjen të gjithë ngritën në këmbë. Pas disa konsultimeve me zëvendësit e tij, kryeministri i Kosovës e fillon mbledhjen. Të nderuar zëvendës kryeministra, ministra dhe zëvendës ministra. Duke parë çështën e para pas fatkeqësisë në Pej, Albin Kurti foli për atë ditë kritike. Brenda vetëm diçka më shumë se një ore, ran gati 55 mm shit. Në adresimin e tij shefi ekzekutivit foli edhe për masat e ndërmarra nga Bashkimi Evropian kundrejt Kosovës. Në raste kemi qenë kritik në i Bashkimit Evropian, por as një herë, as cynik, as të hidhruar. Nuk jemi as sot. Kur në dhjetor të vitit kaluar, dorëzuam aplikimin ton për antarësim, atë e bëm duke besuar se meritojmë që në një të ardhme të parashikueshme të jemi pjesë e këtij unioni, sepse besojmë në këtë njërë. Të njëjtin besim e kemi edhe sot. Me të mbaruar adresimin, koha erdhi për vendime. Me shumicë votash, qeveria i shpallë organizata terroriste, mbrojtjen civile e brigadën e veriut. Ti momenti, i cili është pjesë e këtyre organizatave është subjekti hetimit për ndjekje së organeve të drejtësisë. Janë organet adekuate të cilat bëjnë vlerësimet e nevojshme pastaj për secilin akt të secilit pjesëmarrës të këtyre organizatave. I vetmi që ishte kundër këtij propozimi ishte ministri nga komuniteti serb Nena Drašić. Kundër një nga kjo mbledhje u ndan edhe mjete financiare ku 11 milion euro u ndan për kreditimin e bizneseve. Në mbledhjen e 148 të qeverisë u mor vendimi për shpërndimin e një prone që do të shërbejë për renovimin e stadiumit atë mjeshtrorin në Mitrovicë. E Kurti me kabinetin e tij morën gjithashtu vendim që shtetet e Singapurit tu hiqen vizat për qëndrim në Kosovë. Përmes këtij plotësim ndryshimi, shtetasve të Singapurit ju mundsohet lirojnë nga pajisja me vizë për hyrje, tranzit dhe qëndrim në territorin e Republikës Kosovës deri në 90 ditë.
E pas kësaj mbledhje të qeverisë, ministri i punëve të branshme Emir Po dhe kryeministri kanë dalur në një konferencë për shtyp dhe kanë treguar arsyet se pse këto dy organizata janë në shpallur terroriste. Po ashtu ministri Sfeqlja është pyetur edhe për ndalimin që një ditë më herët policia e Kosovës i ka bërë djalit të presidentit të Serbisë. Në prag çdo situate të krijuar në veri të Kosovës, afishe të tilla shihen kudo në këtë anë. Emrat e organizatave Brigada e Veriut dhe Mbrojtja Civile u diskutuan në tavolinën e mbledhjes së qeverisë këtë enjt. Të dy këto që operojnë në komunat veriore me shumicë serbe dyshohet se skaluan situatën. Andaj në ndyshimet se mbajnë përgjësi për të gjitha sulmet që u kryen kundrejt këforit policisë e punonjësve të medjave u shpallën organizata terroriste. Detaje për këtë vendim dha ministri punëve të branshme Xhelal Sfeqlja. Kemi informacione të sakta se grupet të cilat janë tashmë të identifikuara nga institucionet tona, kanë kryer akte të shumta terroriste në pjesën veriore të vendit tonë, si sulmi ndaj zyrtarëve, zyres së Komisionit Komunal Zgjedhor në veri të vendit në 10 të vitit 2022, sulme të armatosura ndaj zyrtarëve të policisë Kosovës, pjestarve të këforit. Sveqla foli dhe përhapa që do të ndërmerën kundrejt personave të dyshuar për pjesëmarrje në këto dy grupe. Ndalohet veprimtaria në territorin e Republikës Kosovës e grupeve të listuara në vendimin e qeverisë. Veprimtaria e tyre e palishme dhe do të ndëshkohet në përputhje me legjislacionin në fuqi. Ministri foli dhe për djalin e presidentit serb Aleksandar Vučić që u pa të mërkurën në Gračanicë. Ai hodhi poshtë disa pretendime të parit të Serbisë. Vučić ka qenë ministri i propagandës në qeverinë e Miloševićit, por se është gënjeshtar kronik, po na e dëshmon për çdo ditë. Djali i tij nuk është ndalë 3 herë nga policia e Kosovës, është ndalë vetëm 1 herë. Gjatë paraqitjes së tij, pari më PB-s tha që së shpejti pritet të përmbushet numri policëve serb që dhanë dorëheqje. Për të kuptuar më shumë lidhje me këto dy organizata që kanë operuar në veri të Kosovës, do të flasim me Shkëlzen Sopianin, ish inspektor i AKI-s. Përshëndetje, zoti Sopiani. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranuat jeni pjesë e misionit frontal. Do të flasim për këto organizata. Ju identifikova si ish inspektor i AKI-s për t'ju pyetur nëse më herët AKI-a ka pasur informacion për këto dy organizata? Informacioni për këto organizata nuk është që s'ka qenë edhe publik, s'ka qenë e ekspozuar edhe në përmjetet ndryshme të informimit, po sa qërësht për rojet e ure se cila ka egzistu prej, mos me thonë, prej më njerë mas lufte, dhe të të mas përfundimit luftës në Kosovë. Kjo tjetra brigada e veriut është pak ma e re, kështu që nuk isha me hi shumë në çështje në backgroundit tyre organizatave, sepse besoj që posaçërisht rrohet e urës publiku veç ka informata pak më shumë. Po. Edhe e din pak a shumë veprimtarinë e tyre. Këto do të thotë kanë qenë organizata që kanë vepruar gjithmonë dhe rregullisht në kundërshtim me rendin kushtetues dhe ligjor të Republikës së Kosovës. Po për te kësaj, do është më mirë është me diskutu kontekstin dhe rrethonat në cilat janë marrë vendimet. Po, a ka pas, nëse mund të pyes, domethënë, kur një organizatë shpallet terroriste, a ka pasur elementet mjaftueshme në rastin konkret, pra që dy këto organizata, po pse jo edhe rojet e urës të pra të shpallin si organizata terroriste? Po, është një leç, do të thotë, është një proces i përcaktuar në kornizë ligjore, i cili parashë se kur dhe në çfarë rrethana mund shpallet një organizatë terroriste, marë parasysh edhe veprimtarinë e asaj organizate. Do të thotë çfarë vepra ose çfarë veprime ndërmer ajo organizatë për me mrija thresholdin për me shpallë organizatë terroriste. Edhe është një proces që do të thotë qeveria e shpallë vetëm pas rekomandimit të institucioneve të sigurisë dhe këshillit të sigurisë. Po, besoj që ka pasur argumentet mjaftueshme për të shpallur terroriste këto dy organizata. Mirë, po ajo që ka neve na intereson dhe po ju pyes është se çka ndodh tash, si duhet të jetë veprimi i institucioneve të Republikës së Kosovës në raport me anëtarët e këtyre organizatave?
Po, po, pra po e të thëmë që po besoj që ka pas, dhe nga aspekti i sublimit ligjit dhe sigurisë, nuk po e vlerësoj, sepse nuk është që kam shumë informacion lidhje me se raportin apo vlerësimin që është bërë për të dy organizata, si do të qoftë kontekstin dhe rrethonat në cilat është marrë kjo vendim, nuk më ka dukë shumë i qëllum apo i mëndu mirë, marrë parasysh sepse kjo vendim u tregu pak, qeveria u tregu shpërfillë, se ndaj partnerëve tonë ndërkombëtar, ku edhe ndodhë në një moment kur krejt fokusi është Republika e Kosovës për të ndërmarrë veprime me qëllim të depërshkallëzimit e jo shkallëzimit të situatës së sigurisë në veri. Por ato që po e përshkallëzojnë situatën në veri janë pikrisht këto organizata. Pse nuk do të shpallën terroristë organizatat e tilla? Pse nuk do të arrestohen ata të cilët kryen krime në veri? Jo, nuk thashë në asnjë moment që nuk do të shpallën, mirë po momenti. Jo, po ju pyes. Momenti ke pak jo mirë i kalkulum, sepse në veri sot nuk kemi të bëjmë vetëm me aspektin e sundimit ligjit, sepse po e shpojmë që partner ton çdo ditë e më shumë po largohen për ne e po afrohen me palën tjetër. Edhe në këtë kontekst u po edhe reagimi kongresmenëve amerikanësat që u po, cilët fojnë jalan Republikës Kosovës me tekst veçantë për situatën e krijuar në veri dhe mos gatishmërinë e qeverisë Republikës Kosovës për me ndërmarrë veprime konstruktive dhe depërshkallëzuese në veri, cilat vetë që i kam përmendur më herët se çka do të duhet mirëm e jo të shkohet dhe të shpallet tash edhe organizata terroriste, do të thotë edhe pse nuk po tham që s'ka arsye në asnjë moment, sepse arsyet kanë qenë edhe më herët, ndoshta do të dosh të bëhet kjo shumë më herët. Po jo në këtë moment. Pra, është dashur që të shtyhet edhe për një kohë, thoni ky vendim i qeverisë? Po është dashtë edhe një atë, qeveria është dashtë ta marrë një veprim tjetër, para se me marrë këtë veprim. E ajë veprim do duhet të ishte veprim që do të regon të gatishmëri për bashkëpunim edhe bashkërendim me partnerët tonë ndërkombëtar. E jo do të thotë të marrim veprime, vendime që thjesht ose po krijojnë ose po thellojnë krizën në veri, do të thotë sepse na atë krizë nuk kemi mundësi me zgjidhje pa partner të ndërkombëtar. Partner të ndërkombëtar çdo ditë më shumë po largohen dhe po distancohen prej qeverisë së Republikës Kosovës. Kjo po shihet edhe me veprimet e fundit që po ndërmjerën në drejtimin e vendosjes së sanksioneve, sa do të bëhet atë që po ndaj institucioneve të Republikës Kosovës. Pra, Kosova po vjen një moment që nuk është mëndu kur ma heret që të t'i vendosët sankcionin nga të qëta partnerët që e kanë kriju që të Republikën e Kosovës, që kanë kontribut tja zakonshëm në krijimin e këti shteti dhe kësaj Republikë. Po. Unë isha duke ju falendru, nuk e dinë se keni edhe diçka për të shtuar, apo? Jo, veç pa ta një porosi nëse ka mundësi po që qeveria të fokusohet në zgjedhjet krizës, dhe kriza në veri nuk është në favor të Republikës Kosovës në asnjë moment, po e dëmton Republikën e Kosovës për shumë arsye, po ndikon drejt për drejt në investitor potencial, po ndikon drejt për drejt në investimet e huja që janë në Kosovë, po e shmangë që dy vjetë e gjysë, po shmangën temat shumë të rëndësishme për shoqërinë, për popullatën e Kosovës, si që është ekonomia, arsimi, shëndetësia, cilat, si që po shihet, po shkojnë të degradu, dhe nuk po mirët kush me këto tema që janë të rëndësishme veçanë, të mirët me mirëqenjen edhe përmirësimin e kushteve të zyrtarëve në tërë sektorin e sigurisë, po më e rëndësishme është të flitet haptas dhe sinqeresht me partnerët tonë, sepse prapo edhe këtej se pata e kemë probleme zgjidhje në çështjen e verisë. Po, zotë Sapianët, falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Pandjerit për ftesë. Ndërkohë mbesim ende me situatën në veri për shkak se mëngjesin e sajtës atje në një pikë statike policisë së Kosovës është përfshirë nga zjarri rastin nga policia e Kosovës po cilësohet si vepër terroriste. E vetë një shenjë që të rëgonë se këtu ka ndodhur një zjarëvënje është kjo karrige.
Mirë po dëmet ishin më të mëdha se kaq këtu tek tre rrokaqijet në Mitrovicën e Veriut. E shfrytëzua natën që të mos identifikohen e të sulmojnë një tjetër pikë statike të policisë së Republikës së Kosovës. Fatmirësisht persona të lënduar nuk ka, ndërsa hetimet edhe më tutje po vazhdojnë. Si rezultati këtij veprimi, këtë tejt, numri njësiteve policore u shtua. Madje ata po përcillnin se cilën vetur që kalon të këndej pari e po kujdeseshin për pikën e ri, në të cilën tashmë është vendosur edhe një kamerë. Por si erdhi deri te ky rast, ka treguar zëdhënësi i policisë për këtë rajon, Veton Elshani. Sot mëngjes rreth orës 3, në këtë vend këtu ka qenë një kiosk në cilën ko pas kohë kanë qëndruar policia. Është tjeg me besojmë që është mjet piroteknik i kombinuar me ndonjë material ndezës, që do të thotë ka mundësi të jetë naftë, benzin, diçka të tillë. Domet nuk kanë qenë të mëdha, si të qoftë nuk ka pas nevojë as zjarrtiksa që të ndryjnë. Ai ka bërë të ditur se deri ku kanë shkuar hetimet. Nuk kemi të dyshim për momentin. Policë nuk kanë qenë këtu. Domethënë gjatë ditës kemi qenë këtu në këtë vend, mirë po nuk ka pas në mbrëmjen kohën kur ka ndodhur rasti. Deri sa hetimet vazhdojnë, eksperti i sigurisë Fatmir Çollaku ka treguar se veprimet e tilla janë provokime të planifikuara. Pjesë skenarëve të ndryshëm dhe aktivitet në kontinuitet destruktiv me qëllime politike për të pahar pasiguri, për të krijuar ndjenjën e pasigurisë dhe njëkohësisht për të friksuar dhe kërcënuar edhe qytetarët asaj pjese, po edhe në përgjithësi opinionin e gjyre veçmas për të përcjellë mesazhet e strukturave politike se ata janë pa dëgjueshëm. Por si e vlerëson ai situatën në veri të vendit? Këto nuk janë asgjë serioze për mua, sepse janë të prishme, të kalkuluara, në sens ligji duhet të sundoj në atë pjesë. I përshëndes dhe i përgëzoj masat që ka ndërmarrë policia në kuptimin e arrestimit të kriminaleve të dyshuar. Numri pjestareve të policisë Republikës së Kosovës në këtë pjesë gjatë ditës u shtua. Që kur është krijuar kjo situatë në verinë e Kosovës, ka nisur kërkesat nga faktori ndërkombëtar drejtuar qeverisë e Kosovës për të gjetur hapa drejt dhe përshkallëzimit të kësaj situatë në verinë e Kosovës. Për këtë arsye, Albin Kurti, kryeministri i Republikës së Kosovës, i ka numruar 9 pika dhe i ka propozuar ato bashkimit Europian për mënyrën se si duhet të dalur nga kriza. Hapat që ne i konsiderojmë të nevojshëm dhe jemi të gatshëm të angazhohemi janë si në vijim. 1. Reduktimi pranisë e policisë së Kosovës në ndërtesat komunale dhe rrethinat të tyre, gradualisht dhe proporcionalisht me reduktimin e dhunës. 2. Qasja e plot në procese gjyqësore të kryesve të dhunës dhe monitorimin e proceseve nga ana e EULEX-it dhe UEQ-ve të interesuara të drejtave të njeriut. 3. Zgjedhjet e parakoshme aktivizohen në 4 komunat veriore nga një peticion për tërheqje i përkrahur nga të paktën 20% të elektoratit, siç parashihet në legjislacionin e Kosovës, pas përfundimit që janë përmbushur kërkesat për tërheqje, data e zgjedhjeve shpallet nga presidentja. 4. 4 kryetarët e komunave në fjalë do të ozohen që ta dorëzojnë autoritetin e tyre kryetarëve të rinj të komunave pas certifikimit nga KQZ-ja në përputhje me legjislacionin e Kosovës. Ndërkohë nga Serbia presim si ne vijem. Meanwhile, from Serbia we expect the following. 1. Tërheqjen e protestuesve të dhunshëm nga ndërtesat komunale dhe rrethinat e tyre. 2. Zbatimi për bashkëpunim në paraburgime dhe procedimin gjyqësor të kryesve nga ana e Kosovës me monitorim nga ana e EULEX-it dhe garancitë plota për gjykim të drejtë. 3. Reduktimi i gëdhëshmërisë së forcave të armatosura në nivel të ulët, asnjë lëvizje reje trupave, heqja e 48 bazave të përparme operative që ndodhen përgjatë kufirit. 4. Serbia të mos pengoj apo ndërhyjë në të drejtat e qytetarëve të përkatësisë serbe të Kosovës dhe të gjitha partive politike për të marrë pjesë lirshëm pas një friksim, detyrim apo ndikim korruptiv në procesin e zgjedhjeve lokale në Kosovë. Të dyja palët, Kosova dhe Serbia, zotohen të respektojnë plotësisht rregullat e tregut të përbashkët rajonal të procesit të Berlinit dhe pajtueshmërinë me BE-n për tregti të lirë rajonale sipas marrëveshjeve të bëra. On free regional trade according to established agreements. To conclude, si përfundim, ne i dëshirojmë të rithekësojmë angazhimin tonë për një dialog intensiv, për një zbatim të plotë, të pakurzuar, me sekuencë të balancuar e korrekte, të marrëveshjes bazike dhe anekse të implementimit të saj.
and its implementation annex. De-escalation of the Deskalimi situatës dhe normalizimi i marrëdhënieve është i realizueshëm. Keni gatshmërinë dhe vullnetin tim. Best regards and warm greetings from Pristina. Thank you very much. Kemi studion në emisionet frontal, pa të rasti dëgjoni 9 pikat të cilat i ka propozuar Kryeministri i Republikës së Kosovës drejtuar Bashkimit Evropian si mundësi për të dalur nga kriza. Në verinë e Kosovës, po në basë edhe nga kriza në të cilën ndodhet Kosova. Për këtë krizë, por edhe për Kryeministrin e Qeverisë së Kosovës Albin Kurti, do të flasim me dikur shokun Albin Kurti, nuk e dini se tash vazhdoni shoqënin, e kam tëftuar në studio publicistin Mohamed Mavraj. Mohamed, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit, kam insistuar shumë, kërkoj falje se kam insistuar, po kam dashur t'ju kem, për shkak se kur mendoja për Kryeministrin e Kosovës dhe atë rrugtimin e tij Albin Kurtit, kam menduar që ai një person më adekuat më na fol për Albin Kurtin, që nga e koha e studimeve dhe aty në demonstratave dhe asaj lëvizje studentore deri tash si kryeministër. Do të kisha fol me kënaqësi për cilin do prej aty në bashkëpunëtorëve që i kom pas në atë kohë para luftës, gjatë luftës. Po, tani këto zhvillime se disa e bëjnë interesant për tretin e një personi, individi, kushdo qoftë. Mm-hmm. A i. Ose, aty ishte mirë për ndërin gjarë tjetër të alem. Ashtu, po shkurtimisht, po i sëmë që kësë është a i për nga natyra që e kom njoftë unë. Dhe veçanërisht jo a i që luan me karta nacionaliste ose kartën e të fortit. Po si profil që është shumë tolerancë sa unë edhe tjerët në raport me jo shqiptarët, pra jo edhe me serbët, po edhe me të huajt. Pra në pas luftin ndodhen këto transformime, permutacione, loja me disa karta, kartën e bashkimit kombëtar, pastaj një tjetër, pastaj një tjetër. Mërzitet e lënë ato e braktis, pastaj merr një tjetër. Asgjë nuk po shkon deri në fund. Mm-hmm. Thotë, nuk ka konsistencë në politika. Dhe ky mandat për shembull është krejtësisht diçka e re me këto zhvillime, krahasim me ato pikat kyçi ose kritiket programit të tij. Këtu s'ka të bëjë asnjë gjë me punësim, drejtësi, zhvillim ekonomik e tjera tjera, ne përshuajm komplet diçka tjetër, përshuajm tensione, konflikte, pastrim etnik shqiptarëve, masiv. Shkelje të kushtetutës, shpërfillje të gjykatave, kështu me radhë tjerët, na i vëzhgojnë këto pika. Sa ti respekton vetë shtetin tënë, duke qenë në krytë shtetit. Dhe sa ti respekton gjykata tua, si bie fjala ky vendimi i sotëm, për shpallin e organizatave fantome ose reale, mbetet të shojmë si terroriste. Mm-hmm. Dhe si kur kjo të bëhe, bie fjala ata zënë një vendim të fortë të gjykatës, kjo ndër të ishte shumë mirë për Kosovën. Dhe me siguri që ndër të fiton të përshkrahje, të pakten të atil që në një shtet aleat, gjithashtu t'i shpallë si terroriste, që t'i t'a fuqizoj këta. Kështu si që pëndodhin gjerat me këtë numër të vogël të provave, është vështirë që gjykata jonë ta konfirmoj. Lërëm që në një shtet, bje fjora shtetë bashkumet Amerikës, ta fusin gjithashtu në një entitet të tillë kriminal si entitet terrorist. Prandaj e shoh sikur se veprime të tjera, thonë veprime të nxituara për qëllime mbase të panjohura për mua. Po gjithsesi jo në frymën e atyre që po i kërkojnë Kosovës. Mm. Pavarësisht se cilin lloj perde tymit e krijon. A për patriotizm, a për sundim të ligjit, a për sundim të kushtetutës, a për çka do. A kemi nevoj na për patriotizm që të rëthanën që të ku? Kemi nevoj gjithmonë për patriotizm, po jo për imazh që i njajmë
i mëshët që ata kanë bombardu, mëshët i Miloševićit, sepse posilin e tërkohën në gropën që e kanë pregadit me shumë marifet, jenë tërhesh gjithë nga gjitha institucionet e shtetit, nga prokuroria, nga gjykata, nga policia, që është tepër e ndihshme, nga çfarë do institucioni, nga komunat, e kështu me radhë, që të duken si kur shqiptarët, kohën e Miloševićit. Ja, këta ishin pa shtet, shkelin nga shteti, i quenim terrorist, ata luftonim për drejtet e veta, kështu me radhë. Ti quen terrorist, pa e nxesi luftarët lirisë. Ata na quenin e terrorist, a dhe mja shorën ta kanë quen terrorist, po ne kemi njohë si një nga babalarët e lirisë, se Kosovës, e kuptan, varën se si i perceptan. Po mu më intereson perceptimi i përëndimit. Që është nashojnë ata? Ata që është nashojnë, jo që është nashojnë vetën dhe që është nashojnë sërbët. Punë madhën fërën fundin për disa nga shtetet fëqinje, po ko shumë rëndësi për neve. Që është na perceptan përëndimit, që është na i formulojmë qëndrimet, që është na i gatujmë vendimet, sa na i përfilim sistemin tonë, sa na e përfilim demokracinë procedurale, sa e përfilim gjykatat, e kështu me radhë. Jo, në këso akte është kryra të paparashikume, me efekt befasu, pe befasoj në Amerikën, pe befasoj këta. Por, shikur nga një pozicion tjetër, akte të duhura, në organizatë që banë veprime kriminale, ata po i quajnë terroriste, pse mos shpallet organizatë terroriste? Duhet me lidhë prova dhe me marrë një konfirmim të gjykatës, ashtu që të na pinuj dhe tjertë të ndjekon hapin tonë. Jo dhe me pranu, të për cilin hapin tonë, sepse këtu është qështje sigurisë, pavarësisht që është një komunë e vogël, dy ose tri, është qështje sigurisë kolektive, sigurisë evropiane, sigurisë përëndimit, në një moment dhe kontekst, caktumë. Kam parasysh luftën në Ukrajinë, në tjera, tjera, këto është vëllime që të gjithë pojdim. Prandaj, aty ku bëjmë pjesë në kontekstin e sigurisë kolektive, së mund veprojmë kërinë vetisht, do si da. Askus në ka thënë, mëse bëni fiks këte, mëse bëni fiks këte, por jo të bëjmë tinza, pa parashikushëm, të humbim për krajën edhe kur është 100% e drejta a juën për diqka. Jo t'i djegim vepra tona të mira, duke vepru para koha dhe ne kësëm një bashkë. Kjo është halë i Kosovës. Askur së shkunde që të vendosët lishmeria, por si po e vendosë atë lishmeri, dhe veçanërisht Kosovën si po e shohin ndihmësit e qlirimit saj. Ndoshta Kosovën ata që ju i përmandi po e shohin, pak të më përreferohu me deklarata këtyne, dëmar po e shohin me një ullhejt që qëfarët është dashur ta ketë mati Republike e Kosovës. Kush po e shohin ashtu? I shoku jëtë, Albin Kurti. Këta vetë vetën? Po. Po thonë që ne kemi institucionet, ne dhe projmë veri, ne i shtujmë suverenitetin atë pjesë, nga njëherë po i quajmë edhe meshtë naiva, dhe si rasti Blinkenit. E tëra, deri me sot, duke filluar nga aksioni i parë, 2021, dhe deri sot, e tëra është kundër interesave të Kosovës, duke u thirë në interesat e saj. I vendeshëm është të albini? E tërë, nuk e di, është i vendeshëm aja, ata që rrëthojnë, ajo që është nëllë, këtë tjetëri poshë, këtë tjetëri gjinë nësë asë njënë, se nuk përmë interesanë ajo. Por ajo nga prizme im, nga vëzhgjimi im, i lirë, i panëshëm, aqë sa mund t'jem, i panëshëm. E tëra, gjdo aksion, në mënyra se si është bërë, në ka dollë keqë. Njëri minister i vendoste forësat policore, tjetëri minister i vendoste kamionat, blokadat. Aty për aty. Dhe në atë kohë, nuk o thira asë është në lishmeri me shkarku, jo, të ishim për ndikon në stabilitet. Ky, pa flok, ky rakici. Pas taj që fërndodhe, edhe ky e skobari këtu, në nëzori nga disi, nga jo krizë, ba sa javësht që e pështrumë policinë tonë, nuk fitu më gjanë. Pas taj vjen aksioni tjetër, pas taj vjen të ky rasti shumë i tërpshëm, kur së mundem një polica, ishë polica qëfarë ishte aj me sjellë deri në Prishtinë në gjykatë ose deri në Mitrovicë Jugut në gjykatë. Thjesht i tërë shteti u bëhur aty. U bloku në rrugët, u bloku gjithë shka.
Pastaj rasti tjetër, rasti tjetër. Askus po thot më se bëj, por si po e bën, bëjnë koordinim, bëjnë moment caktum. Sepse për 24 shkurtit vitit kaluam, bota është tjetër. Bota është tjetër, konteksti i sigurisë është komplet tjetër, ato forcat që duan të shfrytëzojnë çdo rast për të ndezë konflikte janë tjera. Dhe 100% çdo zvarritje, çdo tension është në interesin ruso-serb. 100%. Shikoje sa dëm i madh shumë herë kom bërë postime për Bidenin, kom pas shumë dëshirë që fitoj. Pavarësisht që kemi pas disa dëmë në 2013-2015. Për e ti kur ishte zëvendës president. Po, nuk vjen një mik më i madh i Kosovës në shpirt barë se sa ky njeri, që ka lidhje intime me Kosovën, shpirtënore, personale, edhe për shkak të djalit vet. Ka një histori me Kosovën. Dhe i tërë mandati ti po na shkon jo veç bashkë, po edhe në katë kundërt. Sigurisht që shtëpia Bardhas në kohën e Trumpit nuk e përshëndeti këtë qeveri. Ma djerë të e krejtë. Asë në kohën e Bidenit nuk në dërgua në rrimë për këtë qeveri. Se përshëndeti askush, asë se thiri askush, asë se jelë askush. Dhe dhanë shenjat që na i dhanë, që së është qeveria me cilën ata do të bënin veprat më të mira. Pra ndaj dhe duj shumë atë disiplinu, me ndru komplet strategjin, me fitu simpatinë e shtëpisë barë, me fitu përshkrahjen, sigurisht, me pak durim veprime, me maturi. Këto veprime që po bënë kohët fund nga qeveria Kosovës. Dhe pas nga digjet mandati i mikut më të madhë shqiptarëve në histori, që ka shkel shpinë e barë, ka që bësh madje negativisht për Kosovën. Dhe është atë në zotë i vjenë në një tjetër, që është ma mikë se ky, po më sa për shonën, po plakën, po në vdesin, në ta mishtërjetë shumë forë, që kanë punu me mishë shpirt për shlirimin e Kosovës, Bosnjës, Paranesh, bombardimin e Serbis, bërën e shtetin, dhe në detajt më të imta, qoftë republikan, qoftë demokrat, në rastin e Kosovës, ishin të bashkuar një. Presidenca ka qenë republikane, kërë është palë pavarësia jonë këto. Po si gazetarë, kom marë pjesën ato para përgatitje dhe kom pa detajet sa imtë, sa halë, gjitho hapë, gjitho detaj për shtatë me qëkurtin i përgatitën, disa javë ma për para. Gjitho levizje e mundshme, gjitho vendosje e kamerë, gjitho pozicion, në orëja deputetëve, manifestus, për i neve kërkëshin thjesht mësë me bo probleme, me garantu qëtësi. Në një incident, në një diçka që i tërheq kamerat, i qënë Graçanica, i qënë Veri, e kështu me radhë. Detajet më të imta, si kur ta shpallin dë vetën, me shumë maturi, me shumë enqyri, këto nuk harrohen njohjet, ndarësimin organizata, përkrajet masive, po e lamë në anën tjetër ekonomike, po e lamë qa do tjetër, po së mund të lamë qështin e formimit ushtrisë Kosovës, furnizimin, trajnimin, armatimin, hapas hapi, njohin si ushtri, deri këtu ku kemi ardhë. Po, tani, këj momenti, kur miku maj madhë, se prekrasi maj madhë, se një farmë një bashkë kriju si ushtris, vjen moment ku, thot djema, për ju përfëndoj stërvitja defenden, 23 shkoni të shpia, është eron. Edhe pra ta ka qenë eron, ta thonë edhe për këta, si të mëzë për këta djemë ka qenë në shpirti ty në edin. Po e njëta ushtrishko në bëja nësë, atje jënë. Dhe bënë trejnime me ushtrinë serbe. Përse? Kjo së është akt anti-shqiptarë. është kërënizë politike, strategji politike e tynë që ta mbojnë kontrolë tërë Balkanën. Sepse të gjithë jënë NATO, përveç Serbisë dhe Kosovës që e ka këtu, faktikisht, NATO-në, brenda, e të tjera, e të tjera. A është i vëdishëm Albin Kurti për këto rëziqe që ju i përmendët, sidomos në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Duhet me qenë shumë mendje lehtë cili do njëri që ka jetu në Kosovë 30 vitet të fundit, të mos e di që këto janë rrugë metoda gabume, të cilat do të sjelin pasoj, ato vetëm janë duke i sjelë, po
Po më intereson fatura e fundit, si do të përfundojë çështja me Veriun. Sepse në marrëveshjen e urit, aty ka një avancim shumë të madh, rrezikshëm. Mm. Dhe pika 7 nuk mbulohet me këto lloj patriotizma kështu në Veri. Ajo çfarë, ata janë dakorduar atje, pavarësisht që s'kanë në shkrim. Është shumë e rrezikshme për Kosovën, kjo vetë menaxhimi i serbëve është koncept shumë i gjerë, që nuk e di mirë se ku do të përfundoj, po synimet janë ka një krahinë autonome, vetë qeverisë, atje po shkojnë. Dhe për këto 2-3 vite ka që shumë është ndërkombëtarizu këtë çështja e Veriut të Kosovës, jo që ne ka heqë qëto gjasë që këto të vinë dikush të investojë diçka në këtë vend shkretë. Mm-hmm. Por është pjekë bindja që kemi la një problem të pas zhidhën që duhet me zhidhë, madje edhe me një konferinë të veçanë që mu pak me trishtanë. Po flitet që ka më ndohë. Po flitet që ka më ndohë dhe kërë propozën Shqipëria, duhet të abdish që e ka propozu Bajdeni. Po. Shpija partë. Kjo është iniciativa e dytë e Shqipërisë. Një ishte ajo me atë propozimin po. për një loj asociacionin për pakicën serbe, që se ka bo krynë veti dhe se bën kur. Dhe i dytë është kjo, tani. E dytë është kjo, për konferencën ndërkombëtare, ku do të mbyllën Kosova, Serbia dhe në një zgjidhje. Po. Finale Shqipëria... Që mund jetë ma damshme se këj asociacionit... Dëgjaj komente nga ma pa lidhjet të mundshme në publik. Shqipëria aktualisht është antar i Këshillit Sigurimit, Kombëve të Bashkuara, për hirë të parë, histori. Është mandat 2-vjeçar. Por është bashkëshkruese me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sikur dy autorë që shkruajnë një libër. Mm-hmm. E ka thonë Shqipëria, e ka thonë Amerika. E tha Amerika, e ka thonë kështu Shqipëria. Bashkëshkruese, me duket që është edhe tani, edhe ati propozimi, po edhe këti propozimit për konferencën ndërkombëtare. Koha do të tregon? Koha do të tregon? Por Shqipërinë as kusht mos të shë, ndryshe po si duhet djathtë Amerikës. Mënyrë absolute, shtetantori i NATO-s është bashkëshkruese me Amerikën e Këshillin e Sigurimit. E ka brenda në çdo hap, faktikisht kryeministri i dytë i Shqipërisë gjithmonë është ambasadori ose ambasadorja si kjo tani që e kreu detyrën me shumë sukses në Tiranë dhe u kthy në Amerikë. Mm. Se përmendë Shqipërinë dhe po më kujtohen raportet që as me Shqipërinë nuk e kena të mira. Jo si kemi me askënd tani. A ke menduar domethënë se rreth rrotull me shqiptar. Shteti i vetëm në botë që i kufizohen me shqiptar në të gjitha anët. Edhe në Serbi dhe në Maqedoni ku kemi pothuajse gjysmën e popullsisë shqiptare atje, të atij shteti, edhe në Malzi, edhe në Shqipëri. Dhe si jemi mirë me asnjërin palë, ose i kemi përqaku kudo, ose i kemi njëru, ose gjithë të dyrë të hapën, a që i kanë shqiptarët e Maqedonisë për neve, nuk për i shfrytëzojmë. Mm-hmm. Sarani, ata u heqin parlamentin, kanë zëvendës kryeministre, kanë në gjysën e kabinetit, janë ministra shqiptarë, zëvendës ministra, janë polici, në shërbim sekret. Kanë ministrin e punëve të jashtë me shqiptarë. Ushtri, ministrin e punëve të jashtë me që është kryesusi i OSB-s. Po. Aktualisht, dhe kanë shumë vullnete, shumë dashni për Kosovën, shumë. Dur të hapën, apo kërë, s'po i shfrytëzojmë. As ato s'po i shfrytëzojmë. Pse? Pse, sepse dikush ka agjenda tjera. Përsa i përket Shqipërisë, në kur ma kesë kemi qenë në Shqipërinë. Ashtë menduar ndo njerë që Kosova dhe Shqipëria do të vinë në një ko, ku raportet e tyre do t'jenë në këtë nivel qëfore? Po, që vinë njerës që kanë prirje tjera nga ato që i ka filozofia e përëndimit e NATO-s dhe Shtetë Bashkuarët e Amerikës, po. Edhe ma parë kam pas si kacagjelash që janë në prelabje, fjallë ambasë të edhe të nitës, që janë prishka i të mardonit e Kosovës me Amerikën, për shkak të Jugoslavijës dhe mëstratave që ishin këtu. Por kishtë një garë se kush më shumë e shonë Shqipërinë në atë kohë, pavarësisht që të dy shtetet ishin komuniste, si kurse sot që të dy shtetet formalisht janë demokratike. Nuk është që di, por është gjina, pëse kjo në ndodhë.
zhinapse kjo në ndërë. Dhe kërët të mëndojsh që këtu raporti janë kanardin në këtë pikë nga një kryeministër, po flasë që vjen nga Levizja Vetëvendosi, që ka synu bashkimin me Shqiprinë. Ishte perde, nuk ishte sinqert ajo. Ishte perde. Sikur se ishte pas sinqert edhe ta zam kundështia ndaj këtij flamurit, ashtu quajtur Lora Lora, flamuri i një pumpe të benzinës këtu. Po. Petrol diçka që ka kona jo. Për plot akte tjera, kundër ati flamurit, asoj me shumë bulnet, nuk qonë në kaunë për këtë flamur, po e di që është i këti shteti, e di që në këtë kontekst nuk në lejohet të jetë shtetruar një kusisht. Ajë që është komtar, po ku që zi, e përbi, në disi. Por me atë flamur, po prezentohemi në botë, me atë flamur, kemi kampion botë, me atë flamur. Kjo është një jetë i flamur që në gëjë në Rusi. Nëse ju kujtohen sukseset fantastike të Toni Kukës, Melinda Kelmendit e këtyne. Me këtë flamur e kemë pjesë stërvitje me NATO-n, e kështu me radhë, pa ai që është. Po, tani, shkoj e ngriti në komuna të Veriut, të njëjtin. Dhe tani, ja ku po këthejemi këtu, kur vendosët është takë serios, ato duhet me mbrojt me gjdo mjetë. E fut vetën në bërgjë, shtetin në bërgjë, është akt me një kontekst tjilë, se është do t'ishte normalin në komunën e Republikës Kosovës, vendosët flamuri i saj, ato në fundfunit gjithmonë kanë marë pjesë me ligjit e Republikës Kosovës, zjedhe qo zjedhe lokale, qo zjedhe të përgjithshme, është respektu kjo kushtetut, jënë betun këtë kushtetut, kryetarët, komunat, policia ka postë të flamurë, policia seve, 5-600 policë që të tërhoqen, gjyqtarët, prokurorët e gjithë kusht tjetër që ishte sërb i integruar dhe tani kompleti që integruar. Që gjithë përshkojnë ka që integrime. Jo, në fakt, përfaqësues të qeverisë dhe kryeministri kanë deklaruar se kur ma shumë autoritet, suverenitet nuk ka pasë në veritë Kosovës, se sa tash. Suverenitet e jonë është shtrit deri në dogona mani, s'kemi drejtë, asë me Shqipnin mu bashku, asë me Serbin mu bashku. Për te dogonava në nishe ku shumë li, s'kemi leje me shku, dhe atje kem pasë dhe kemi. Ideja është që të ruhët dhe me politika më të menqëra, gradualisht, gjithë shka të këthejet, ashtu si që ka qenë, e tjetë më mirë se sa që ka qenë. Ashtu si që ka qenë, është fjala të gjithë të integruar në institucionet e Republikës e Kosovës. Polici, dogona, prokurori, gjykata, komuna, asamble, e gjithë shka tjetër. Sepse ishim kështu. Dhe po getë, kur më dopë s'ken qenë me sovranitet, sepse policinë tonë për e mbronë në këfori. Policia jonë është prapa komunës, këfori është para komunës. Mene në komunë kemi një kryetar që po banan aty. Da është e ide lakë të rejkë, da është e ide marzi. Po banan apo po punan? Nuk e dim, da i pa komunikimi qytetarë nuk e di se që është e punë, po aja është aty, da i po përpishit në atë vetëm të bëjë një sakrificë personale që në një mënyrë gëzënë respekt. Kërë me ndonë si tjilë. Po ne gjithmonë duhet ta mendojmë të mbrëmën, të fundit. Që është? Të fundit, që është kush e din, është pyetje milionëshe. Gjithmonë duhet ta mendojmë atëherë dhe gjithmonë ta dim se fitimtari hyn në luftë vetëm pasi që është siguruar që do ta fiton atë. Besoj që Albini është i vetëdijshëm. Humbësi hyn në luftë me shpresë që ndodh diçka ndashta fitonin ashta deli. Cili ke këtu Albin Kurti, këj pare e dyte? Gjeje vetë, ne asë një bitej se kemë fitu drejtani atje. Dhe qka do që kemi fitu vetë me forësë. Këj është problemi i përëndimit. Me bindje, me jo me forësë. I kishim, mund t'i kemi prapë në institucionet tona, nën ligjet tona, nën flamurin tonë. Dhe në atë drejtim duhet punuar, por tani mas marveshje sojt, mas asaj pikës shtati kemi lasdru vetë, shumë. Dhe ka përcimin nga një asociacion me ato kompetencat komunale që i kishte në një vetë menagjim për komunitetin sërb, është një ndryshim shumë dramatik që kam në kushtu shumë varsisht nga fuqia interpretimit të pikës 7 për
vetë menaxhimin e komunitetit serb, që ata do ta interpretojnë si mas të nëgjasave, sikur se ne çfarë ishim në Jugosllavi, një krahinë autonome me vetëqeverisje për brenda një sistemi politik. Por kur e mendon që në krye të kësaj qeverie është Albin Kurti, i cili ka qenë kundër edhe asociacionit të komuna me shumicë serbe, nuk besoj që do të ketë diçka më shumë se sa kjo. E demonizoj, pa tjetër që ka më shumë, shumë më shumë. Ne jemi në pikë shumë kritike. E demonizoj atë shumë sa që e bënë një i rreq me thera që tash duhet me përbi. Dhe se qumë tas me emrin asociacion, por e qumë të sërbir, zë etnic. Dhe aja që shumë është demonizu, aja që shumë është bojë kesë, aja që kjo pranën gjithë shka që vetëm e në zë e se ketë. E, për këto, atëra duhet me pagu një faturë më në shtrajtë. Dhe kjo është pajtu me ta. Prandaj është shumë vorë mu më shef, pika 7. Po. Pa varsisht që s'ka në shkrim, ne vetëm me thonë, lemo me thonë, po të pajtuëm. Kema që fëqqi sa në merët, sigur, me në nënshkruve, me ratifiku, veç me thonë, e ke thonë. Është obligim shtetërë për ne. Jo për atë fortin që ka një pozicion ma interesant, strategik, geopolitik, geostrategik, Serbia. Si ka shpallë sankcione atyne, për po e furnizon Ukrajinën me armë. Si ka shpallë sankcione Rusis, po e ka strehu opozitën. Si ka shpallë sankcione Rusis, por ka votu 2-3 herë kundër Rusis në institucionin ndërkombëtare, për fshi Kombet e Bashkuara, që e denumon agresionin Rusë. Dhe u shprehen për integritetin territorial të Ukrajinës, sigurisht, për intereset e veta. Kjo është një notim shumë interesant. Në këto valë të razume, këta ka notu shumë mirë. Dhe ja, askur si për presion që të vendosë sankcione Rusis, por për e sape komplet tjera e shohin me faret e tyne, si palë simpatike dhe që befas këj fëmija simpatik Kosova, o bo në shërraqi që duhet me dënuar. Dhe ndaj ti pritë që vendosën sankcionën, ndaj ti fëmi... Pa në mes kanë që kanë arbojnë, se vi shpirti me në morë, s'kem kur gjanë për ty në heqë. S'kanë që në morë nëse. S'kanë që kanë arbojnë, edhe po të në heqin këto vizat që tash ramë sa për i forme kjo. Qka hupim? Gjithi hupim. Ku shka me shku? Këtu kanë me vetëm plesht me shku të fëmi të ty në mi pa, mu këthyri, një janë ashkaj, unë bisho studentat. Po. Ki 70-80% në vajza. Ske që ka diskutojmë aty, të regjistrum janë gati si gjysë, po jem kanik, po ikon, e marrën vërtetimin dhe ikon. Edhe ato po të na heqin, kur gjysë na dëmtojnë, edhe po të na japin, kur far favori së na bojnë, se vetëm këta pleshë dhe zdo të presin e për ambasada, kjo është favori, vetëm. Qka ka në na bojnë me ato sankcione? Investime ato, këtu s'kemi kur gjysë, s'ka investime, këtu zvjen kërkush me investu. Jënë tërheqë disa nga idetë që i kanë po, disa i kemi njëkë vetë me kontrë globale, me qëfar kishtë e këto. Në ti shpallim, po është turp që flitet, përmendet fjalla sankcion, për ne është turp. Se ju që nga dëmtojnë e shumë, dama dhe të nga bojnë. Por jo e shumë sepse s'ka investime. Cëtë investitorë dhe të tërhiqen nga këto? Sa e në punësumë? Pak, nuk ka. Ky shtetë jetën nga taksat, nuk jetën nga fabrikat, nga vendet e punës, nga investimet. Jashtë në direkte investimet kapitale që janë në rënje dhe do t'jenë. Dhe kur mendohet që tash në Kosovë ka edhe organizata terroriste, kjo e vështirëson edhe më shumë. Kjo është katastrofë. Kjo emër është katastrofë. Operimi me këta terma, Miloševićit është katastrofë. Për çet plan ekonomik. Nuk do të vinë kapitalistët e perëndimit këtu, gjermanë, amerikanë e tjerë, që të sjellin këtu investimet e tyre, të hapin vendet punës për shqiptarët e Kosovës, të fikon dhe në kohë që gjithë një më shumë. Dhe ata që i këshin ide, do t'i ndërprejnë ato. Do të presin një moment më të mirë që ne se dim kur është, se këtu politika është mbaje, zvarret e sa më gjatë, dhe i ta qeshë një konflikt të ngrirë qeshtin e Kosovës, plani dhe qëllimi final i Serbisë. Ky është dy gjera rrugët Serbia. Një, të mos e dërzoj tapin e Kosovës, pra një vend e jure, me shkrem, dhe të shmong bombardimet eventuale. Këto kronizë ja ka dhënë edhe kisha. Opera që ka dush, lere dhe në KB. Pengosat munësh, por nëse s'munësh, lere, vetëm në shmangi bombardimet. Mos në shkujtë që humëm, sepse këto kanë qenë turshit 500 vjetë, një du të këthejemi prapë. Ka në ardhë Austriak,
kanë shku, jemi kthy prap. Kanë orë gjermanët, italianët, jemi shku, jemi kthy prap. Ka orë këfori, shkon këfori, kthejemi prap. Kjo është ndër aty, sigurisht e shqiptarët nuk janë ma ato, po. Ato trubat analfabete që dalin vetëm me një sakicë, me një të fork me i ba rezistencë, ne jemi tashti pak më ndryshë, nuk shumë bërë që ashtu. Po, helvete, 17% që shna i morem, tja morim ne i këty një 17%. Do të verim. E posh në Facebook-un tënë, në bërë në përshtypje një fotografi që ke vendus, besoj Regjia dhe të ketë gatshme një fotografi të kolegëve tonë nga Klan Kosova, me gojen mbyllur që kanë pasi shaj proteste, ndaj një vendimi të qeverisë të Republikës Kosovës për tendencën për të mbyllur media. Unë e posh ata, unë nuk e kam bërë, ata kanë bërë vetë. Po, jo, ju keni postuar në... Po, edhe, po. Ke thonë që më karë shumë keqë kërë këmë po këtë... Atjetër, në Kosovë kjo me ndodhë është katastrofë për neve. është katastrofë për neve, këtu ka media plat që e qujnë Kosovë me të hija, askur s'ju mërë në licenca, askur s'ju hija si ngucë. E le ma, kolegë tamë, mësë po më interesanë asë prënsia, asë ajo forma ligjore, tyne që shjene, të kjene që ka ka atje në dokumentacion, këta në vlazën tonë, mutra tonë, shok tonë, kolegë tonë. Dhe është absolutisht e dënushme, e papranushme, e marrë kjo me ndodhë në Kosovë, dhe sigurisht jem një shumë keqë, ka marrë. Dhe jem solidarizu me ta, dhe do të solidarizuona me gjdo kolegë, pavarësisht nëse goditit nga qeveria, apo nga bandat kriminali në Veri. Sigurisht se pamjet e tilla nuk janë menduar që të ndodhen në Republikën e Kosovës. Po, ne me këta atje dhe një herë kur shkoj sikur këtu dikon e kom pas student, dikon kolegë punën, dikon kështu është. Jemi as të lidhëm, pavarësisht që shihemi shpesh, sepse nuk po dal shpesh media. Sa që e përjetoj thjesht si tragjedi personale. Çdo sulm mbi mediat. Kemi toleruar gjithçka. Këtu ka qenë një gazetë që ka qenë tërsisht antagoniste me politikën redaktuese të epokës së re. S'ke nevojë emra. Po, se dihet. Po, dhe në një moment të caktuar, kur u bë mundshme teknikisht, kam vendosur që të mos paguajmë në Maqedoni, në Shkup, por ta dërgojmë te ta. Dhe beson që këta e kanë dhënë parat kështu, ata e kanë dhënë gazetën, në pau për shëndet. Dhe kështu gradualisht kanë filluar ato shkrirët e akët 2003-2004, kur ka qenë kjo. Në atë kohë askush se besoj kjo. E dikush të e kjo është marrë në sëni dhe zha kujtë dushtu që kërkush të besën që na e shtipim gazetën të ata. E në kolegë, pavarësisht se kush është pronore, që farë kohë. Dhe politikave që ndjek një... është politike kondër, dakor, da i besën në tomë që e ko. Ne nuk kemi arsye që të mos solidarizojmë njëri me tjetër në rastet të caktura, ose në qofë se është fjole për nacionalizmin ekonomik, kur mund të aplikojnë Kosovë, se të mëse bëjtë ta. Pavarësisht që ata mendojnë ndryshe. Pavarësisht se kush çfarë është, këtë televizion nuk ka bo pak për ngritjen e Albin Kurtit. Sikur shumë televizionet tjera përshia dhe këj juni. Dhe pronarët e këti televizion aktualisht nuk kanë bo pak për ekonominë e Albin Kurtit ose televizit vendendosje. Kanë financu dhe kanë dëshmi. Dhe zëduaj të kompleksoj asë kush në që ose një moment sa këtu, pronarët e tyne kanë dhënë 10.000, 20.000, sa e sa herë kanë dhënë aqe kaqë. Edhe sëtë silin me këto njëra, sepse të tjeret nuk janë aqë mirë me letra, ka ndë një defekt, kështu me radhë, pa jo të vij puna dheri të këto shqiritat në gojë. Këto nuk i të lërej. Po, thatë që një pisë të fajt e kohë dhe Klan Kosovë për ngritjen Albin Kurtit, po... Jo, nuk thashë fajt, merit. Merit. Por edhe ju keni një merit për ngritjen Albin Kurtit në fillimet... Ma thonë shpesh... E ke thonë edhe vetë në një dokumentar që kom realizuar, unë? Ma thonë njëzët, gjithë një ma shumë dhe... Po përpijgjën... Si ka qenë kjo vendimi, dhe më thonë për mu... Shiko, njëzët e anatomuar... Me bo Albin Kurti pjesë e levizjes vetëve... Levizjes studentore... A, jo, kjo është në të shtatë shumë... Po, për ata po flasën e... Unë nuk i di shumë mirë, thonat. Se atë ka arë, po e dikë që kur ka arë, ka thonë ju. Dhe mu më ndokë që... është i pa përgatitur, nëse ka frikë. Dhe u thashë, mëse gusti, lërëni. Për shka tha ju? Nuk mund të angazhohem. Në levizje? Po. Në shkurt, dikon 10 shkurt, a 15 shkurt, a në të ditë e parën, në të shtatë. Po, sepse në kemi arë me votë. Po,
kishim rreth 30 vendet lira punës që na duheshin. Patjetër që na vynte edhe ky. Pse? Sigurisht të tjerë. Çdo kohë që ka një sens organizimi, çdo kohë që ka një shpirt rezistence, është i lirë të vijë. Po un po flas për kryesin ku kishim bash pothuajse 12 vende atje, pastaj disa vende tjera në kuvend, pastaj në komisione, pastaj në këshillën organizativ që do të vinte më vonë e kështu me radhë. Ky është pjesa aty në për cilën ne kemi qenë të interesuar dhe kemi marrë shumë. Po Albini fillimisht refuzoi që të bashkohet lëvizjes studentore. Po, fillimisht. Me arsyen sa më kujtuat është që ka angazhimin e fakultetin e elektroteknikës dhe po angazhohen me nxjerrë një revistë nëse zgaboj Impulsi, emrin, revistë studentëve të elektros. Pili në atë kohë intervistën e parë më ka bo ky mu, për qatë revistë, që kom harru me, edhe për vetën time kom harru, me shkrim. Në intervjistë dhe pata pa që nga formulimi i pyetjes, dhe aty është shenja, nga formulimi i pyetjes, ky e dyn çka po pyet. Kishte një bazë, kishte një strukturë. Po më kujtohet ajo A-ja që ishte indikuar nga Adem Dëmaqi, ajo A-ja Ademit, tek ky. Ja kom dhonat, intervjistë, nuk kam haber çka u bo me ta, butua së butua, më ka hupa ajo revistë konkreta, lidhës kam. Po pastaj në korek një 30 që e kem pas, do të disa muaj ma vonë, si i ri i partis parlamentarët e Adem Dëmaqit, ka me disa grupi tjera trivi që i kemi pas këtu 30 konsultuse, dhe kështu ha pas hape, ditë pas ditë, ka ngel të këni. Dhe për shemë këtu jem një të tonë në të shtotë, këtu formalisht ka qenë vetëm anëtari këshilë organizativë, nuk ka qenë... Nuk ka qenë kryesi? Jo, s'ka qenë, sepse u dashkëm u mbledh kuvendi për me legalizu kështu. Këta kemi shty pastaj deri në 98-ën. Po si ndodhe që Albini tjetë në kryet të kësaj proteste? Si rënditje po flasë? Po na dojë është Albini, Albini ka sjellë edhe atë Milotin, Cakën që është mrapa. Po, në Flamon. Jak Gjem që është këtu me këtë pankartën e Universitetit Prishtinës. Po, të dytëm duket janë tash pjesë e kabinetit. Po, Milotin duket që në këtë mandatin e dytë nuk është. Së dija është fatbon e dikon këtu prapa. Dhe kanë qenë këtë grupi që kanë fut internetin në Union mas pari. Rektorati e kishte, po ata i lëshëm i mërzishëm në dirgu shkresa jashtë në internet, po këtë grupë pas të e pat instalu mas pari internetin që shumë pak organizata kanë pas internet. Në të shtatën, në së mëndu. Në të shtatën, kemë qenë në spëdi 10 partë Prishtina, 20 partë Prishtina, kështë në radhë. Dhe ishin dobishëm që të gjithë studentët e veçanërisht e elektros, përsa i përket këti planet, sepse nga duhe komunikimi me botën, tit dhe nat dhe gjitha tit. Ma di keni thënë në një intervist për dokumentar Fundi Hirqës, keni thënë që kanë qenë dy arsye kryesore që Albini është bërë pjesë organizatës, flokë të gjata dhe gjuhë anglisë. Pa tjetër për komunikim me mediat në ndërshkëmtare, po kanë qenë kriteri kyqe. Ne ishim të gjithë nga fshati, kishim një marzh komplet tjetër, të gjithë kishim vështirësi me komunikimin ndërkombëtare përsa i për gjuhës. Po. Dërsa, ky është i përshtatshëm atë drejtim, për aqë sa na duhej, në periudhën, kur mbanim veten për rezistencë pastore, sepse veç pak ditë mas, një tutorit, balina e botës së re, del me Adrian Krasniqin me Kalashnikov në balin. Po. Në ka pasil gëgja shumë mërzi, jasa vete. Po, këmë që ne i vendosin që kursin e më që kësë... Ku i erdhë mërzi aty? Po, shikat, tash gjithë hujtë që vinin, u thërëm që jemi strukturë pajësore, qëllim pajësore, platformë pajësore, kemi gazetën tonë pajësore, po gazeta pajësore me Kalashnikov në balin. E dishën ata ku shokë redaktur, jasa i gazetë. E dishën, se dishën edhe të unë, kështu veçanërisht me diskutu, si dhe mos natën, ka një rëmë. Po ishte nevoje kohës. Absolutisht. Ishte nevoje kohës, paja imponua skujt, kursin tim, që ishte 100% pro u që kërështë. Edhe kjo përshama ka qenë aty, po
kur, asnjëherë, asnjë gjë nga ai s'kam kërkuar sepse deja që është i mishnum, fail me filozofinë Martin Luther Kingut, pra, lëvizje pasore dhe thellë në luftë në kërkim që lufton kundër luftës. Ka luftuar kundër luftës UÇK-s? Angazhohet. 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 Kishte ide të ndryshme, po s'kishte përkraje, as kur s'kishte përkraje sepse çfarë angazhimi? Unë vetë, po konferenca ndërkombëtare, patësore, pa luftë, vedisime, gjona tjera, kopalla, mirë shko, sepse gjoku është këtë dingu këtu në Kosovë, po askur se ka qërtu, askur se ka kritiku, askur se ka thonë bënë, askur se ka thonë mëse bënë, as te ka posë kush mërzi, as ndonjë tjetër. Kanë qenë gjithë të lirë, vendosin si dojnë për vetën e vetë, por këtë dritimin pra u që kësë, e pranoj që unë e kam në një farë mënyrë, unë e kom bajt me atë sa kom ujtë, sepse isha dhe kryedaktori gazetës që imponojsha politikën publike, po edhe kryetori... Këtë orientim të ndër e kanë planua dhe të tjera, dhe më dhe që kanë qenë pjesë organizatë. Paske se qa në bëhë, jo se mujnë me më hu tash mas sa vjetë. Për këta më hujnë, dhe bënë që a dumë. Ajo dhjetë. Unë të falenderoj shumë që ishte. Fakte, arkivat janë aty, gjërat janë aty. Shumë mirë që ekzistojnë arkivat, edhe pse Albin Kurti si duket. Kam diçka që më turpinon ta, për cilin do ose ashtu, dhe i mbroj aty ku moj, i përkrah aty ku moj, i respektoj aty ku moj. Por në këtë lloj politike mua s'do të më ken kurr. Asnjëherë. Ai takum Albin Kurti shumë shkurt se kena kalukur, prej që bëu kryeminist. Jo. Atë ka ftu? Kanë ftu, po nuk shkojmë. Askon, kërë më thrasim, asë një kryeministër, lërë më kërë tani me këto gjera. Jo, po e jo vetë, na e patim diskutu këto, kanë fëtu për atje, po më për një të tërë nuk shkoj ma aty të ta, asë me këto, nuk shkoj në Hagë. Po, këtë qenë me një të tërë në Hagë. Sigurisht që edhe si vjetë dhe të shkoj. I shohë alë shumë, po... Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit, Arsim. Respekt për ju. Ndërkohë, shikues të nderuar, ne vazhdojmë emisionin frontal me informacione të tjera dhe flasim për përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian, i cili është duke vazhduar dhe duke insistuar në atë që ai e quan depërshkallëzim të situatës në veri të Kosovës. Borrell ka thënë se do të kërkojmë mbështetje edhe nga partnerët që të vazhdojnë presionin ndaj Kosovës, por edhe Serbisë. Do të njoftoj liderët për gjithë punën e këtyre ditëve. Do të kërkoj mbështetjen e tyre për të vazhduar me presion ndaj tyre për të shmangur deeskalimin dhe për të kthyer në normalitet. Shtetet anëtare kanë vendosur që masa duhet të ndërmerren ekonomikisht dhe politikisht për t'u bërë të qartë se nëse nuk kontribuojnë për shtensionim, vjen me një kosto. Plasim tash për punimet në Kuvendin e Kosovës, të cilat kanë dështuar për shkak se kanë munguar deputetët e Kuvendit të Kosovës, dhe si rezultat ka dështuar sërish votimi për marrëveshje ndërkombëtare në Kuvend, për këtë arsye ka pasur edhe një përplasje mes Glauko Njufcës dhe Abelard Tahirit. Ky disponim nuk do të zgjasë të shumë. Seansa se ejtës shpërfaqe një anë tjetër të krye parlamentarit. Si rallëher, Glauko Njuca nervozua gjatë drejtimit të një seance në Kuvendin e Kosovës. Fillimin e kishte me të butë. Mirë, e lusim gjithë deputetët që të kthehen në sallë. Ju lutem, po e votojmë këtë marrëveshje tjetër ndërkombëtare. Lutjet vazhdonin pa ndërprerje. Ju lutem, nderuar deputet në 86 ishim në fillim. Përgjithësi kërkon te ka grupi më i madh opozitar në Kuvend. Çka ka problem Partia Demokratike? Përgjigje nuk jep të askush. Nuk kemi kurëm, por duar të them që kjo vërtet nuk është korrekte nga grupi i PDK-s. E diku në sall, erdhi shefi deputetëve të PDK-s për çka edhe ju dha fjala. Hajde, zoti Tahiri, thunaj dy fjallë, çka po... Kur dhe që ju teket juve, mas dy muje, mas tre muje, ishtini në agendë, ishtyni, i bini, i nxjerni për agendët, kjo është e papranueshme. Pas këti fjalimi, do të fillante edhe debate me styre. Zoti Tahiri, unë konsideroj që kjo nuk është as pak e ndershme. Se këto fjallë kështë mujtë me më thonë mbledhjet kryesisë. Vendimin që i këshin marrë si grupë për mos pjesëmarrje në votimin e marrëveshjes ndërkombëtare nuk e ndryshuan me një pretekst. Në shaj indignate, në krejt këtë dështim që jeni duke a bo Kuvendit të Kosovës, në këtë krejt të neglijencë, ne nuk do të marrim pjesë në votim të këtyre marrëveshjeve. Ky fjalim nervozoi akoma më shumë Kënjuvcën. Urna grupet parlamentare vetë vendosja,
Në kraj doli, shefja deputeteve të VV-s. Është më të vërtet dëshpruse ndryshimi i qëndrimit dhe të pavërtetat që i thot shefi grupit parlamentar Partisë Demokratike Abelard Tahiri. Një tentim për qetësim e bën shefat e grupeve tjera opozitare në kuvend. E fjalën së rreshtë mori Abelard Tahiri, i cili nuk arritë të aprofundonte deri në fund fjalimin e tij. Atë çka po priti binive? Miro, mu ish mi qetsu pak, kryetor. Qetësi, lutem. Pa. Në sall u dëgjoni të bërtitura nga të zgjedhurit e popullit. Duke parë këtë situatë, konjuncës nuk i mbeti tjetër zgjidhje. Atë ndërpritet kjo seancë, shkojmë shpejt. Edhe ne si Kuvendi i Kosovës po përfundojmë bisedën e emisionin frontal gjithmonë duke falendëruar që qëndroni me televizionin të shtatë, mirë po edhe duke ju kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.